Shoferi autobusit që aksidentuan në afërsi të Budapestit ka paguar kaucion për të mbrojtur në liri. Sipas informacioneve të mediave ungareze, pronari I agjencisë Toto, shoferi autobusit dhe udhëtarët që kanë ndërprer udhëtimin do të mbërrin sonte në Shkup. Në aksidentin që ndodhi të premtën herët në mëngjes u lënduan 21 udhëtar, një prej të cilëve pak më rënë.